Florita, presune, po të presësht ti. Prite, prite, e kënë derin, se përse është plan i jotë. Mirë, atëre, jemi rikëtyr pas kësaj për mbledhjet Ukrajinës dhe sigurisht të fokus i bisedes në këtë hapsir do tjetë pikërisht asaj që farëndodhë në Ukrajinë e parë në një analizm gazetareske. Këshu që kam knesin të themirë mëgjes zotit Aleksandër Qipa. Mirë mëgjes, mirë se erdhe. Mëgjes, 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 mbarë opinioni publik, jo vetëm nga, në aspektin e politikës, por edhe të fushës e gazetarisë, ka qenë pikërisht vrasja e gazetarit të njohur tashmë si pjesë dikur e New York Times, Brent Renault. Si gazetar, si kreu i Unionit të Gazetarëve, si e keni parë ju këtë moment? Po mendoj që është një nga pikat më kulmore të marrëdhënies që ka komuniteti i reporterëve të luftës me atë që ka ndodhur në Ukrainë aktualisht. Duhet të them që shumica e medjave ndërkombëtare aktualisht, jo vetëm që e kanë mbajtur në fokus këtë përballje midis Rusisë dhe Ukrainës në një akt pushtues të Rusisë, por në të njëjtën kohë deri tani shënohet numri më i madh i reporterëve, të cilët janë rezident në qytete të ndryshme të Ukrainës. Pjesa më e vështirë, me riskun më të lartë profesional, kuptohet që është pjesa në Kiev, për jo në qendër, kryesisht në periferi, ku po zhvillohen aktualisht edhe luftimet. Është shumë e rëndësishme ta themi që për herë të parë, në historinë e raportimit gazetarisë shqiptare, ne kemi prezencën e disa reporterve dhe operatorve tanë. Janë paktën duke përfshirë edhe Kosovën, janë më shumë se momentalisht, paktën deri në këtë fundjavë, kanë qenë më shumë se 6 grupe operatorësh dhe reporterësh që raportojnë nga Ukraina, nga qytete të ndryshme. Megjithatë, edhe gazetarët shqiptar duhet ta theksojnë me ta sillin vëmendjet publikut që janë hasur shpesh herë në vështirësi për të kryer punën e tyre dhe për të dhënë në kohë reale gjithë çfarë ndodh atje. Po, edhe janë ende në risk, sidomos pjesa e mbetur e reporterëve që vazhdojnë të raportojnë. Ende janë disa emra që është Julian Kasapi, po përmend reporterët, që të nënkuptojmë që janë prezente edhe operatorët, është Artur Bibe, është Taulant Kopliku, i cili ka dhe më, madje ka pas edhe një lloj sakrifice më të madhe, se ka qenë në momentet posaçme të luftimeve. Pastaj janë gazetarë të kanalit 10 nga Prishtina, ka reporter që nga Maqedonia, por që janë rikthyer. Pra është një prezencë e cila ka qenë pazakont. Kur do njëherë në nëjë luft të pakte në këto 20 vitet e fundit, ne nuk kemi pasur reporter të akredituar për pasqyrimin dhe raportimin. I përgëzojmë gjithë për guximin e treguar për të qenë pranë lajmit fundit në vijën e parë të betejës. Megjithatë, në rastin konkret, në vrasjen e gazetarit amerikan, duket sikur ka qenë një tentativë vrasje drejt për drejt, edhe pse rusët i kishin parë që ishin gazetar. Duket sikur ka qenë një lloj tendence e rusëve për të vrarë gazetarët amerikan. A ka kjo një përkeqësim të marrëdhënieve, më shihet një përkeqësim të marrëdhënieve ruso-amerikane në këtë rast? Po të marrim parasysh faktin që në të gjitha njoftimet redaksionale, por edhe të shërbimit diplomatik të federativ amerikan, është thënë që risku i gazetarëve amerikan në mënyrë të veçantë, por edhe atyre britanik, është më i lartë se prezenca e gazetarëve nga viset e tjera të botës. Kjo për arsye edhe politike të njohura, sepse atakimi midis perëndimit dhe Rusisë kuptohet ka arritur kuotën më të lartë, dhe në të njëjtën kohë, agresioni diplomatik dhe gjuha verbale që artikulohet nga përfaqësuesit e niveleve zyrtare dhe politike është e tillë. Ky risk është kuptohet shumë i madh për këtë kategori dhe në mënyrë të veçantë risku është më i madh kur depërtohet nëpër prapavijat apo në pjesët që përgjithsisht janë të zotruara prej militarëve rus, prej forcave ushtarake rus. Në situatën dhe terrenin e luftës duhet mos harrojmë që një nga rrisjet më të mëdha për gazetarët dhe reporterët, edhe pse mund të identifikohen me bexhin apo me të themi simbolikat profesionale, është ai që konsiderohet dyshimi konspirativ, sepse shumë prej palëve ushtarake vuajnë atë që quhet sindromin e dyshimit,
ky person mund të shërbej për X apo Y, dhe ky është një nga problemet më serioze që haset shpesh, por në mënyrë të veçantë edhe në Ukrainë për shkak edhe të prezencës heterogjene të një kategorie që janë vullnetarë të ardhur për të dy palët, sepse Rusia ka rekrutuar të vetët dhe natyrisht në solidaritet me Ukrainën janë edhe përfaqësues qytetar nga vendet ndryshme të botës. Mirë, ne ju kërkojmë pak mirë kuptim, sepse do të kemi mundësi ndoshta ta sqarojmë edhe çështjen e hijes së dyshimit në situata të tilla konflikti edhe lufte, sepse duhet të ndjekim një hapësirë të shkurtër reklam dhe kthehemi më pas sërish me bisedën. Jemi kthyer në studio pas kësaj hapësire të shkurtër të reklamave. Vazhdojmë të mbetemi në bisedë me Aleksandër Çipër. Do të flasim, jemi duke folur konkretisht për vrasjen e gazetarit amerikan në Ukrainë. Ndërkohë zoti Çipër, për sa i përket politikës shqiptare, si e shihni qëndrimin që është duke mbajtur ajo deri në këtë moment? Në raport me Ukrainën, mendoj që është qëndrimi më realist. Unë ndaj arsyetimin që ne kësaj radhe jemi në anën e dur të historisë. Nuk është çështja thjesht për një aleancë e cila tashmë është jo vetëm e faktuar, por pjesë realitetit konkret të marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Perëndimit dhe kryesisht NATO-s si anëtar dhe me drejta të plota, por është një e vërtetë që lidhet me raportet e dy kombeve. Ukraina, pavarësisht nga vllazëria në pikpamjen genetike apo qoftë edhe të identitetit që ndan me Rusinë, është një shtet që ka gëzuar sovranitetin e vetë. Në rastin konkret, është një shtet i cili pësulmohet ushtarakisht, dhe ky është një nga aktet barbare në periudhën që po mendojmë dhe që jetojmë, dhe që praktikisht fakti që një pjesë kaq e madhe e popullsisë civile detyrohet të refugjojë nga vendi i tij, nga ana tjetër të cënohet gjithë ai sovranitet me pretendimin e zvendësimit të një qeverie të dalë nga vullneti i sovranit me një qeveri kukull që kërkon Kremlini, këto janë çështje që janë flagrante, dhe aq më tepër që bëhet fjalë për një popullsi gati 40 e ca milion banor, që është absurde. Territori gjeografik i Ukrainës është nga më sfidantët edhe në raportet krasintare me kontinentin tonë, me Evropën. Ndërsa në rrafshin politik ka interpretime të ndryshme, kuptohet që ndajmë këtë që ne artikuluam dhe që jemi pjesë. Më pëlqen që Shqipëria në gjitha nivellet e shoqërisë, në gjitha segmentet e shoqërisë, ka dëshmuar dhe vazhdon të dëshmoj një solidaritet fuqishëm me popullsinë e Ukrainës. Edhe ne, Unioni i Gazetarëve Shqiptar, në një takim, jo vetëm përmes deklaratave, por edhe në një takim që kemi pasur me ambasadorin e akredituar në Tiranë të Ukrainës, kemi ofruar gatishmërinë tonë për të ndihmuar, për të pritur, për të strehuar edhe familje dhe kolegë të medias Ukrainës. Zoti Çipër, unë kisha një pyetje të fundit për ju, nuk ka ardhur edhe të profesionit tuaj, sigurisht situata e agresionit rus ndaj Ukrainës ka patur një jehon të jashtëzakonshme qoftë edhe në rrjetet sociale, shpesh herë përdorur edhe nga vetë presidenti Zelenski, thirrjet pafundme etj. Dhe a është kjo një mënyrë, pra fjala në gazetaria apo qoftë edhe rrjetet të ndryshme sociale, një mënyrë për të qenë, për të bashkuar gjithë pjesën tjetër të botës në ndihmë të Ukrainës, a është parë si një propagandë apo një mënyrë komunikimi që një strategji komunikimi të Zelenskit pikërisht për të reflektuar gjithë çfarë ndodh në Ukrainë? Mendoj që forma e komunikimit të presidentit Zelenskit ka qenë nga më të suksesshmet e realizuara nga një kryetar shteti në kushtet e një situate lufte mbi popullin e vet. Por kjo luftë në raport me atë që quhet raportimi i së vërtetës ka një specifik të pazakontë. Pala ruse po ushtron një censur të unifikuar. Është rreth i parë që stilema një censure unifikuar mund të përdoret, sepse pothuajse gjithë spektri i mediave monokrome të Kremlinit, por dhe në përgjithësi të Rusisë, ka unifikuar informacionin me propagandë, duke fshehur të vërteta dhe natyrisht duke paraqitur ato opsion të së vërtetës që pretendon se është e veta. Ndërkohë që në Rusi, po ne thamë që kemi një prezencë dhe një rjet reportersh, në mënyrë më të veçantë po punohet si asnjëherë tjetër me pjesën e medjave online, dhe këtu është çështja e komunikimit individual që një pjesë e mirë e personaliteteve politike dhe administrative të Ukrainës
po përcjellin, po thuaj se nga gjithë kryebashkiakët e qyteteve kryesore të Ukrainës, raportohet për mes personave të stafeve të tyre, për atë që ka ndodhë për ditëshmërisht dhe për orërisht në Ukrainë, në qytetet e tyre. Në të njëtën ko, mediat ndërkombëtare janë të fokusuara, por ende ne nuk kemi një informacion, ajo që është pjesë, ndoshta e një precedenti të pazakontë, është vendimi zyrtar administrativ, që Moska zyrtare ka marë për mbylljen e atyre kanaleve të cilat ishin opcional, që raportonin në mënyrë opcionale për atë që ka vinte nga si njoftim zyrtar nga lufta, por dhe që si vetë siguroi nga reporterët apo mediat. Dhe ju si që dini, një pjesë e medjave në mënyrën më refuzuse për censurën zyrtare, kanë braktisur, kanë ndërprerë transmitimet dhe janë larguar duke zgjedhur heshtjen si një opcion refuzus për censurën. Në të njëjtën kohë që në mënyrë të pazakontë, një pjesë e mirë e enteve publike në gjithë Evropën kanë përcaktuar masa preventive për refuzimin e informacionit propagandistik që vjen prej një spektër të medjave zyrtare nga Rusia. Faleminderit shumë që ishit me në studio. Faleminderit, kënaqësi. Ndërkohë, Matilda, do të fokusohemi pak tek protestat tashmë. Duket sikur janë bërë pjesë e pandashme jona prej 5 ditësh, duket sikur do të vazhdojnë të kenë protesta sërish në qytetin e Tiranës, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Do të ndjekim një kronik për sa i përket pikërisht kësaj teme dhe kthehemi me të ftuar tepër special për të folur në studio.